Zhvillimi i aeroportit do të sjellë investitor të huaj e në këtë mënyrë do të mund të shfrytëzohet shishtaveci i Kuksit, që është një ëndër e hershme për të ndërtuar një resort për shfrytëzimin e turizmit malor. Por si do ta përfitojnë shqiptarët, por jo vetëm këtë mundësi, duke marrë avionin për të shkuar në Kukës dhe më pas për të marrë një makinë me qira që të shkojë në resortin e Shistavecit. Por si do ta përfitojnë shqiptarët, por jo vetëm këtë mundësi, duke marrë avionin për të shkuar në Kukës dhe më pas të marrin një makinë me qira për të shkuar në resortin e Shistavecit. Ky është një tjetër mashtrim i radhës si Edi Ramës që përpiqet të kursej kohë nëpërmjet mënyrave të ndryshme si në këtë rast. Mjoftojnë të marrin parasysh rastin e Kolashinit ku të gjithë shqiptarët marrin rrugën toksore për të shkuar në destinacion, pra shpenzojnë 4 orë kohë, dhe Edi Rama po mashtron duke shfrytzuar rrugën toksore. Peja shërbimesh do duhet pa tjetër, krijohen edhe kushtet reja për investitor që duke pasur aeroportin këtu, do të kenë një sy tjetër për të parë si mund të zhvillohet turizmi malor, ku si ka Shishtavecin, është një ëndër tjetër e shumë ka hershme për të pasur në Shishtavec një pikë turistike si rezultat i faktit që natyra i ka falur atë dhurat dhe terreni i ka krijuar atë mundësi që të mund të kthehet në një resort skish, po çfarë resorti skish mund të bëje deri më sot, duke pasur në dispozicion vetëm rrugën e lënë rrugëve të kombit dhe duke i kërkuar turistëve të vinë nga Tirana, ndërkohë që duke pasur aeroportin këtu, pa tjetër që mundësia për të zhvilluar edhe resortin e skive bëhet shumë më reale, sepse rruga që një turist i huaj kërkon për të shkuar në destinacion nga pika ku zbret duhet jetë mesatarisht 45 minuta. Jo